Një kamion është shkrumbuar nga flakët mbrëmjen e së hënës në qytetin e Fushë-Krujës. Ka qenë vetë drejtuesi i mjetit që e ka denoncuar se është ndaluar nga dy persona të maskuar, por të paarmatosur, të cilët e kanë detyruar të zbresë nga kamioni dhe më pas i kanë vënë flakën automjetit. Ngjarja ka ndodhur pranë serave të xhamit në Fushë-Krujë, ku si pasojë e flakëve është djegur plotësisht kabina e trailerit. Personat që kanë kryer këtë akt janë larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes. Ndërkohë, policia ka nisur hetimet për ngjarjen bazuar në denoncimin e drejtuesit të automjetit.